kemi 125.000 nxënës më pak të arsimit nënvjeçar, që është arsim i detyrueshëm, arsim që në kushtetutë ligji i Republikës së Shqipërisë ia garanton fëmijëve si një arsim i detyrueshëm. Dhe këto janë të dhëna katastrofike, janë të dhëna skandaloze për sistemin tonë arsimor. Ndaj them që strategjia e Ministrisë së Arsimit asnjë përgjigje të realitetit shqiptar. Sot Shqipëria dhe ne si popull, po qytetarët gjithkohon mbyen, ka një përballje dhe një sfidë të jashtëzakonshme, shpopullimin. Pra, si qase do të ishte pyetja e parë Ministria e Arsimit Shpopullimit, përsëri me ndërtimin e godinave të reja, ndërkohë që ato kanë vetur fantazëm, përsëri me hedhjen e mësuesve në rrugë përmes udhëzimit të majit të këtij viti të 2023-shit, ku për shkak të mos sigurimit të ngarkesave mësimore, mësuesi i humbet të drejtën e ushtrimit të profesionit, që është përsëri një shkelje e hapur ligjore e të drejtave të ushtrimit të profesionit, të atyre të drejtave që janë fituar kohë më parë dhe për të cilat nuk ka asnjë autoritet që t'ia shkelë në këmbë mësuesit të mos ja njohë në një moment të caktuar. Një udhëzim i majtë që thotë ju nuk do të ushtroni profesionin nëse numri i nxënësve ka rënë dhe nuk arrini të garantoni orët mësimore të detyrueshme, por të ta fitoni këtë profesion përmes sistemit të konkurimit ose mësues për Shqipërinë i cili do të jetë në vijim. Pra, e humbisni ju të drejtën e profesionit një herë dhe pastaj mund ta rifitoni përmes provimeve dhe kërcënimeve të mëparshme. Pra, si pasojë e shpopullimit edhe strategjia kombëtare e arsimit për vitet 2021-2026 nuk i ka arritur objektivat. Për mua është dështuar zonja Sula, mund të guxojmë themi që ka dështuar. Kjo është e para, ajo që duket dhe për cilën asnjë qytetar, por asnjë nxënës dhe fëmijë nuk mund ta mohojë pra shpopullimin. Ka të dhëna të tjera tronditëse. Sot në Tiranë dhe në mes të Tiranës, por edhe në qytetet e tjera të vendit, sigurisht edhe në zonat rurale, nuk bëhet lënda tikut. Dhe ju e dini që kjo ministri ka shpenzuar miliona lekë dhe euro për të pajisur Nuk bëhet sepse nuk ka laborator në laborator të mësimit të tikut, sepse fëmijët kur kanë tik bën një lëndë tjetër ose rrin pushim. Këto janë të dhëna të sakta që vinë nga shkollat më të mira publike të kryeqytetit, por tieni të bindur që fëmijët nuk e bëjnë lëndën e tikut sepse nuk kanë laborator smart. Dhe nëse sot një nga strategjitë kryesore do të ishte pikërisht infrastruktura digjitale e sistemit tonë arsimor parauniversitar, pavarësisht investimeve që ka bërë kjo qeveri të mëdha në kuptimin monetar të fjalës, dhe komplet për imazh dhe për duke, për fasadë, në të vërtetë, unë ju siguroj, dhe ju padyshimin i gazetarë dhe mund të verifikoni, në shkollat e Tiranës, në shkollat nëndjeqare, por edhe në shkollat e mesme, lënda e tikut nuk zhvillohet. Është një nga lëndët më të rëndësishme të arsimit tonë, për gjithë sistemin arsimor, por si do mos edhe për arsimin nëndjeqare ato të mesa. Lidhet për aftësi digitale të nxënësve në këtë shekull ku është normale që çdo kush prej nesh të zotërojë atje ato aq më tepër përmes kurrikulit të aktualit më kërkuar. Ajo që cilësohet si dega e së ardhmes, në momentin që nuk i merr njohurit bazas në shkollë, do jetë e vështirë më pas. Laboratorët në shkollat edhe në Tiranë, në rrethe nuk ekzistojnë, por edhe në Tiranë, ose janë 7 kompjutera për 1000 nxënës ose 1200 nxënës, ose spaku 800 nxënës, dhe ato kompjutera nuk punojnë dhe fëmijët as nuk arrin të futen në këtë laborator që nuk funksionon dhe nuk e marrin më librin e tikut në vete sepse e din prej vitesh që lënda e tikut nuk ekziston dhe nuk bëhet mësim në lëndën e tikut. E qartë, ka plot probleme. Do t'i diskutojmë edhe në vazhdim. Dua t'ia pak fjalën sërish Migenit, zonja Sula, për ta vazhduar aty ku e lam. Sërish do t'jemi tek shifrat. Nga gjetjet tuaja, nga ky monitorim që keni bërë. E tham, ne jemi duke kaluar krizën e largimit dhe braktisjes së shkollave në të rinjtë dhe kjo në dy vitet e fundit matej në 2300 nxënës të braktisur shkollën edhe rreth 290 mësues në fakt që janë po ashtu në mungesë në këto shkolla. Pra, nëse bëjmë një analizë të Për periudhë 3 vjeçare. Dhe nëse bëjmë një analizë, pra ne kemi humbur betejën me rritjen e numrit të nxënësve kur bëhet fjalë për dokumentin më të rëndësishëm të strategjisë. Pra, nëse në strategji thonim rritje, ne tashmë jo vetëm që nuk kemi mbajtur shifra
të të njëjtës, pra stabil, po edhe kemi mësuar rënje. Nëse shohim nga aspekti i cilësisë arsimit, në dokument parashikohet që Askali, Agjencia e Sigurimit Cilësisë, do të kishte mundësi që të aderonte me drejta të plota në disa institucione europiane. Kjo nuk ka ndodhur, ndërkohë që sa i përket klasave kolektive, që është një pjesë tjetër dramatike e sistemit ton arsimor, dukshëm që tashmë është edhe kjo një pikë e humbur nga plani i strategjisë kombëtare, ku shohim që me ritmet të cilat në fakt jemi e kemi adresuar këtë me ulje 5-7%, sigurisht që është e pa mundur që për 3 vitet e mbetura të strategjisë, ne të kemi me këto ritme një zhbërje të kësaj situate, por duhet thënë që klasat kolektive tashmë kanë edhe një formulim tjetër në situash politikë bërësit, ministria, qeveria, duke thënë që kjo është një situatë normale edhe për vendet e Europës, ku ka zhvendosje të popullsisë dhe do duhet të bëjnë klasa kolektive. Por, në asnjë rast ne nuk kemi marrë masa që meqense e kemi këtë plagë të përhershme tashmë të shtruar këmbëkryq në vendin tonë, të përgatisim mësues, të cilët do kenë aftësinë për të menaxhuar një klasë kolektive. Pra bëhet fjalë për ato klasa ku mësuesi duhet t'i japë mësim edhe klasës së parë, edhe klasës së katërt. Në këtë kuptim, ne nuk e arsimojmë mësuesin për këto aftësi të cilat menaxhimi të një klase, dhe kjo e bën akoma më të dobët problematikën e situatave të klasave kolektive. Ndërkohë që një tjetër problematikë është mësimi me turne. Pra ne kemi mungesë të infrastrukturës në një seri zonash të banuara apo të populluara në vendin tonë. Për shumë, në Tiranë shumë interesante. Vazhdo, ka ende. Në Tiranë, po, është shumë interesante. Do të thënë, infrastruktura arsimore... Në pjesën më të madhe të shkollave, nga isa keni monitoruar? Në 20 shkolla në kryeqytet, mendoj që të ishte në mësim me turne, dhe kjo sigurisht që e bëm problematike, por ajo që është interesante është që këtu nuk kemi të bëjmë me një problematikë që është ndodhur aty për shkak të kushteve të krijuara. Pra ne kemi popullatën e mësuesve, kemi nxënësin dhe kemi infrastrukturën që është shkolla. Ne kemi zona të tëra në Tiranë ku për 7 nxënës është ndërtuar shkollë 2 kate me 30 klasa. Ndërkohë që ajo zona aty ka vetëm 7 nxënës sot. Ndërkohë që kemi zona të mëdha, atje ku edhe banon sot kryetari i bashkisë, e cila nuk ka shkollë për banorët të asaj zone, megjithëse zona është e tej mbushur. Pra kemi një mungesë të koordinimit dhe të menaxhimit të flukseve dhe situatë burimeve shtetërore për të shpën shkollë atje ku ka nxënës apo për të menaxhuar mësuesit, ku në disa vende ku ka shkollë dhe ka nxënës, aty mungojnë mësuesit. Po. Dhe kjo sigurisht që nxjerr problematikën kryesore të menaxhimit të këtij sistemi. Ndërkohë që u cek pak edhe problematika e çështjeve teknologjisë. Pra ne jetojmë në një epokë ku prish të vërtetës nuk duhet kishim biseda mbi turne, mbi klasa kolektive, mbi ngrojen e shkollës apo jo, duhet kishim kaluar në sa teknologji përqafojnë shkollat tona. Dhe nga raportit të cilin e kemi përbiluar, tregohet që në sistemin ton arsimor, një kompjuter i përket 20 nxënësve. A kjo është mesatarja e situash teknologjisë që i përket një kompjuter për 20 nxënës. Dhe imagjinoni se ne do... Imagjinoni nëse do... Para shumë vitesh. Do ulemi dhe të shikojnë cilësinë pasaj të atyre kompjuterave që ndodhen aty, që shpesh herë është shumë e vështirë dhe të hapen. Ndërkohë, nëse shohim se si është integruar edhe sistemi i internetit në shkolla, megjithëse 70% e shkollave kanë internet, ato nuk ofrojnë, 5% e tyre ofrojnë wireless në hapësirën e godinës, ku e bën të vështirë që në pjesët e laboratorit apo aksesimi nga studentë. Tani këto të dhëna janë për Tiranën, Migen. Këto janë për gjithë Shqipërinë. Për të gjithë Shqipërinë. Nëse situata